Të merri pak me rinin tuaj. Ka shumë, thashe theme, shumë gjera. U thjesht dua të shuaj njërin për tyre që më vret mua. Do you speak English? No. I'm for real, bro. Like, for real, come on, if you speak, like, tell me something, like, right now. I don't speak English. You don't speak English? Sorry. Okay. Zodi Ahmetaj, një miku im shumë i mirë, donë të takon dhe pa tjetër, sepse i ka ngelur hatri për jush. Dhe ka ardhur sonde në studio të sjaroj vetë përse. Në qofë se na Leoni taftojmë, me doa të rokitje, hajde. Nusreti im! Ja këshëm lërë! Gilbert, kam dy javë që kam ardhë në Tirana se ke ikë pa bë foto me mua Nusretin. A mund të bëjmë një foto me Nusretin? Lede, dhe. Bëjmë një foto me mua. Hajde dhe ti, hajde. Falimnerit, falimnerit, blendin e kam shok ti Gilbert njerë që ke ardhë, mirë si nuk ongra si gjopo më ke marrë dhe lek borgje dhe duhet me mi dhonë, ti Gilbert. Benin e kam shok, e kam mik, edhe du të ma japi një drek sot këtu në Tiran, se kam dy javë që e kërkoj nuk e gjesë ashtë në fushat. Ajde i dashu se do ham drek me gjizë edhe me nga këto specet e Tiranës, janë super. Kripën ma leta hedhun kripën. Jo, edhe unë, edhe unë. Okej, dhe hedhim të dy kripën. Okej, digim dam drek pra. Pa tjetër. Ti jo. Se jo. Ti jo oligark. Qa jam unë? Oligark. Oligark, jo është blendë oligark, Opi i krizë opinion për sot, Nusreti, Ben Ahmetaj, Gilbert Qenziu, Klani, Led Wall in Amerika, ju dorë falem deri, natë një, natë një.